për 60 gra fermere, 40 nga komuna e Kaçanikut dhe 20 nga komuna e Ferizajt, që merren me mbledhjen dhe kultivimin e bimëve mjekuese aromatike, tashmë të kaluan një vështërsi. Gjithë bimet që mbledhen nga to tashmë ruhen dhe përpunohen në një vend të sigurt me të gjitha standardet. Iniciativa e gjithë kësaj qendre grumbulluese ishte e fermere Zarie Malsiu, e cila e bëri me bashkëfinancim me USAID-in. 20 gra i kam të komunës Ferizajt me kontrata, kam edhe 40 gra të komunës Kaçanikut me kontrata janë, kështu që do të thotë është një numër i madh i grave, vetëm me kontrata që i kam. Plus kam pasur edhe 8 punëtor sezonal të rinjët në agrobiznes, e kanë pasur si praktikë ato, këto janë konë prej bashkimit evropian. Ato gra tash po mirën me mbledhjen e bimëve spontane, me kultivimin e tyre, kështu që janë shumë të kënaqura. Bahri Selimi, drejtor për financa dhe zhvillim ekonomik në komunën e Kaçanikut, tha se komuna është angazhuar në përkrahjen e start-up bizneseve me theks të veçantë atyre që drejtohen nga gratë. Fuqizimi i sektorit privat mbetet prioritet për komunën tonë në sektorin e ekonomisë. Në kuadër të kësaj, prej lehtësirave që ka ofruar komuna, që çdo biznes që hapet nuk ekziston asnjë farë takse për ushtrimin e veprimtarisë. Pra do më thonë, ndalojmë pak. Janë të liruara? Po, janë të liruara, për s'ka. Këto duhet të kemi parasyshe nuk nivellit qëndror, Ministria e Financave aplikon tatime për në shqitje, mirë po me kompetenzat e komunës kemi drejt dhe të mos ingarkojmë me taksa apo me barriera tatimore bizneset, si që është taksa e ushtrimit të vërbëndarisë safariste. Në hëllë këtu ne aplikojmë zero taks, me qëllim që të nëzitjes, si do mas të femrave, të pjesmaris në, apo nëzitjes të ndërmarsis, si do mas nga femra. Një kontribut të matë në ngritjen dhe vendisimin e grave të kësaj komune, ka dhënë edhe organizata Women for Women duke ndihmuar me projekte të shumta. Fillimisht ka qenë ma vështirë, do me thonë ka qenë pas viteve, do me thonë 2010, kur kemi fillu me punu në komunën e Kaçanikut. Mirë po, ka pas interesim shumë të matë grave, dhe jemi krenar që kemi mujtë me punu në për 18 fshatra, përfshirë dhe qytetin, kemi pas diko 24 grupe edhe në qytetin e Kaçanikut, diko rreth 2100 gra cilat kanë qenë përfituse prej ati vitit deri në vitin 2018, cilat kanë qenë pjesë e organizatës tonë. Në këtë hapsir, tashme gjithë bimet mjekuese aromatike coptohen dhe thahen përmes teknologjisë adekuate. Drejtuesja kësaj qendre grumbulluese thotë se tashme si gra fermere duhet të angazhohen edhe në paketimin dhe brendimin e këtij produkti.